Nderuar shikues, ju përshëndes të gjithëve. Takojmë sërish bashkë. Ky është edicioni orës 12 e do të njemi me disa nga zhvillimet kryesore të deritanishme. Drejtoresha e Byros Kombëtare të Hetimit, Aida Hajnaj, do të marrë zyrtarisht detyrën ditën e sotme pas përzgjedhjes së saj më 27 korrik. Në këtë mënyrë i hapet rruga për hetimin e zyrtarëve të lartë të shtetit. Por si do të procedohet më tej dhe cila është struktura e këtij institucioni? Pikërisht për këtë unë do të lidhem tani drejt për së drejti me gazetaren ton Keti Banushi. Keti, të përshëndes. Me nisjen e detyrës Hajnaj nisin hetimet e rëndësishme apo do duhet plotësimi i strukturave? Përshëndetje Kostana, atëherë Aida Hajnaj e ka nisur zyrtarisht detyrën ditën e sotme, por është e vetmja nga byroja kombëtare e hetimit që është aktualisht në këtë strukturë. Pra do duhet kohë, duhet hapet gara dhe për oficerët e policisë gjyqësore, pasi struktura BKH-ja, byroja kombëtare e hetimit, ka në përbërje krahas drejtuesit edhe 60 oficerë të policisë gjyqësore. Pra është një punë e gjatë, pasi hapet gara, do të paraqiten kriteret për personat të cilët do të afrohen në byron kombëtare të hetimit. Dhe si që ndodhi me drejtuesin e byros kombëtare të hetimit, atëherë oficerët e policisë gjyqësore që do të jenë pjesë e kësaj strukture, duhet kalojnë në për disa testime dhe në fund është dhe testi të vërtetës. Pra si që ndodhi me byron kombëtare të hetimit që nga 20 emra të cilët u përzgjodhën fillimisht, në fund fare ishte vetëm Aida Hajnaj që i kaloi të gjitha testet, ashtu do të ndodhe me oficerët e policisë gjyqësore. Pra do të jenë 60 oficerë të policisë gjyqësore të cilët do të jenë pjesë e kësaj strukture. Por nuk përfundon këtu, pasi të jenë përzgjedhur edhe 60 oficerët e policisë gjyqësore, të paktën ata duhet të shkojnë 3 muaj në New Jersey, pra në Amerikë, që duhet bëjnë një trajnim dhe më pas janë të gatshëm për të nisur punën. Pra deri në momentin që byroja kombëtare e hetimit do të kristalizohet së bashku me gjitha strukturat e saj, atëherë do të jetë e gatshme për të qenë në shërbim të prokurisë së posaçme antikorrupsion. Deri në atë momente do të vijoj puna me oficerët e policisë gjyqësore që kanë qenë nga ish prokuroria e krimeve të rënda, ndërkohë do është OFL-ja e cila po ndihmon në këto momente në hetimet që kanë nisur prokuroria e posaçme. Pra byroja kombëtare e hetimit, pavarësisht drejtuese së saj e cila e mori detyrën ditën e sotme, do shumë kohë që të jetë funksionale. Afërsisht sa kohë, nëse bëjmë do të gjithë për llogaritjen e këtyre afateve, duke marrë parasysh edhe trajnimet e oficerëve që do të jenë pjesë? Atëherë duhet të paktën nga informacionet që kam dhe siç flasin të paktën prokurorët të cilët do të jenë dhe pjesë të strukturës që do të bëjë përzgjedhjen, do duhet të paktën dhe 6 muaj kohë që të kemi të paktën të kristalizuar disa nga oficerët e policisë gjyqësore, pasi plotësimi me 60 emra njëkohësisht duket paksa i pamundur, pasi kriteret janë shumë të forta, ndërkohë që edhe interesi për të qenë pjesë e kësaj strukture nuk duket që të jetë shumë i madh. Nuk duket që të jetë shumë i madh. Kështu që për të nisur hetimet e mëdha, siç e quajmë, do duhet të paktën dhe 6 muaj. Keti, faleminderit për gjithë informacionin që përcolle drejt për së drejti në studio. Turoj punë të mbarë. Ndërkohë, ministri i Brendshëm Sander Leshaj komentoi nga Korça faktin se drejtori i Departamentit të Sigurisë Publike në Policinë e Shtetit Gjovalin Lokaj ka qenë sigurim se ai tha se për emrimin e tij mban përgjegjësi personale, ndërsa e vlerëson Lokën drejtues me kontribut në Policinë e Shtetit. A mban përgjegjësi ministri Leshaj për emrimin e tij, dhe cila është përgjigja ndaj opozitës? Ministri Leshaj ka emëruar. Sigurisht që mban gjithë përgjegjësinë për emërimin e tij. Përgjigja juaj ndaj opozitës kërkon sharkimin e tij? Opozitës nuk ia përgjigjem. Sepse janë aludime të pa mbështetura dhe të pa bazë. Komenti juaj për sa i përket Gjovalin Gjokës dhe Artan Shkëmbit të shkarkuar tani më kanë qenë pjesë edhe bashkëpunëtor të sigurimit të shtetit. Gjovalin Loka është drejtues i lartë i policisë së shtetit, një drejtues dhe një oficer që ka dhënë kontribut për sigurinë e këtij vendi. Ka kaluar me sukses procesin e vetimit dhe është në krye detyrës me krejt motivimin dhe krejt mbështetjen tonë. Policia e shtetit po kryen një tjetër operacion për kontrollin e territorit në zonën e Krujës, ku dyshohet se janë mbjell 10 parcela me kanabis sativa.
Në orët e para të mëngjesit të sotëm në Kruj kanë bërritur 15 grupe të forcave të ndërhyrjes së shpejt, ndërkohë që veç efektivëve të policisë lokale në aksion marrin pjesë edhe efektivë të policisë të Tiranës. Efektivët e angazhuar në operacion kanë kryer kontrole në zonat e malësisë së Krujës dhe në Nikël, si dhe në disa zona të tjera. Sipas informacioneve të policisë këtë vit dyshohet se në zonën e Krujës është rritur me 3 herë sipërfaqja dhe numri i parcelave të mbjella me kanabis në krah hasim kjo me vitin e kaluar. Dy persona kanë mbetur të plagosur pas një konflikti në zonën e Zallherit në periferi të Tiranës mbrëmjen e djeshme. Sipas policisë, ngjarja është përfshirë edhe komandoja i ushtrisë Klodian Beshiri, 34 vjeç, ndërkohë policia tha se ai ka plagosur me pistolet 26 vjeçarin Recep Qefalia, si dhe ka goditur me qyt të pistoletës një shtetas tjetër 23 vjeç, të cilët në fakt të dy ndodhen për ndihmë mjekësore jashtë rrezikut për jetën. Ndërhyrja e menjëhershme shërbimeve të policisë ka bërë të mundur kapjen dhe shoqërimin e autorit të dyshuar 34 vjeçarit Klodian Beshiri, efektiv i repartit komando në Zallher. Dy të plagosurit, Recep Qefalia 26 vjeç dhe 23 vjeçari me inicialet RM, janë dërguar në spital, ndërsa policia ka nisur hetimet në lidhje me këtë ngjarje të rënd të ndodhur mbrëmjen e kaluar. Disa persona mbetën të lënduar në një aksident në aksin Klos Burel, ku një kamion u përplas me një vetur. Për pasoj, lëvizja u bllokua për rreth 2 orë, ndërsa radha e makinave arriti deri në 3 kilometra. Një aksident u shënua mëngjesin e kësaj të martëje në aksin rrugor Burel Klos. Një mjet i tonazhit të rëndu përplas me një autovetur në fshatin Zall Shoshaj. Për pasoj lëvizja u bllokua për rreth 2 orë, ndërsa radha e makinave shkoi në 3 kilometra. 10 udhëtar mbetën në rrugë në pritje të policisë. Ka 3 orë që rrim këtu në rrugë, po çka që e babetos kjo policia rrugore që del për ditë të mor taksa shoferëve me zorë të pazorë, si të nagalon rrugë. Aksidentet në këtë rrugë janë të vazhdueshme, pasi në 3 ura përgjatësa janë vetëm me një sens lëvizje. Mungesa e sinjalistikës së nevojshme shkakton aksidente sidomos për ata që nuk e njohin rrugën. Pa kohë më parë, në këtë urë për pak sa nuk u shkaktua një tragjedi ku një mjet doli nga rruga për t'u shmangur përplasjes, duke përfunduar në humner. Reshjet e rëna gjatë natës kaluar kanë sjellë probleme të shumta në kryeqytet në Tiranë. Unë do të lidhem drejt për së drejti tani me gazetaren ton Sonila Musaj, e cila ndodhet pranë qytetarëve të kryeqytetit duke ndjekur shqetësimet e tyre, shqetësime që ka sjellë edhe reshjet e shiut një natë më parë. Sonila, të përshëndes. Përshëndetje, në fakt, ashtu si që thate dhe ju, janë ndeshur pak reshje shiu që rrugët e krye qytetit të përmbyten. Gropat tashmë janë këthyrë në pelgje me uj dhe balt. Kjo, në fakt, është panorama në rrugën Milto Sot Irgura, është pranë lagjes astirit një orë ndryshe. Në fakt, kjo panoram është të jetë shqetsuese për gjithë banorët e kësaj lagje, por edhe drejtuesit e mjeteve të kontaktuar për Ora News, banorët shprehen të shqetësuar për infrastrukturën rrugore e cila në fakt le për të dëshiruar. Të gjithë banorët e kësaj lagje në kohë me diell ndeshen me një pluhur, ndërsa në kohë me shi me balt. Ata kërkojnë sigurisht ndërhyrje në institucioneve për shtrimin e rrugës. Edhe pse në fakt ka pasur her pas here vlen për të theksuar në kohë fushate, shpremtuar që rruga do të shtrohet, por në fakt ka mbetur vetëm premtim fushate, pasi nuk është vendor. Edhe problem mbetet gjithashtu kjo rrugë edhe për drejtuesit e mjeteve, të cilët shprehen se po i shkatrojnë makinat e tyre në këtë rrugë të pa asfaltuara, ku sigurisht në kohë me reshje shiu mund ta shikoni që janë mbushur me pellgje me ujë. Vlen edhe një herë duhet përcjell apelin e gjithë qytetarëve për kryebashkiakun e Tiranës Serion Veliaj që t'i kthej edhe syt në lagjet e kryeqytetit dhe të mos përqendrohet vetëm
vetëm në qendër apo në zona të tjera kryesore, por të kthesit edhe në lagje ku pjesa më e madhe e banorëve jetojnë nëpër lagje sigurisht. Patjetër. I drejt apelis. Sonila, faleminderit shumë për këtë lidhje direkte dhe këtë raportim nga terreni, pamë dhe pamjet, bashkë me kamerën tënde të situatës pas rreshjeve, jo shumë të mëdha, le themi të shiu të një nate më parë. Faleminderit, uroj punë të mbarë në vijim. Ndërkohë spostojme me të tjera e zhvillime, në ditën e Ashurës, kryegjyqi botëror ka bërë thirrje për më shumë paqe e solidaritet, duke e cilësuar pandeminë një vit të pazakontë, Brahima e theksoi se kjo periudhë na mësoi të jemi më pranë njëri tjetrit. Të nderuar profesorë të tarikateve të tjera në Shqipëri, ju falenderoj së pari që keni ardhur për ceremoni modeste të Ashurës dhe më lejoni ju uroj fat e mbarësin familjet tuaja. Zoti i lartë, familja e ndritur e Libetit dhe shembulli sublim i Imam Husenit, le të na udhëzojë jetën tona në dy botët. Ditët e netët e matemit këtij viti sigurisht kanë qenë të pazakonta jo vetëm për ne, bektashit e treve shqiptare, por për këtë besimtarë dhjetar e katit në gjithë botën. Zia e matemit jo rrallë u bashkua me dhimbjet e pikëllimit të njerëzve që humbën jetën nga kjo pandemi botërore. Edhe na shërbeu për t'i parë sa më realisht gjërat përkohshme të kësaj bote në këndvështrimin e jetës së përjetshme. Duke kuvenduar me njëri tjetër edhe ngjarje të katikas, duke hedhur dritë mbi ato ngjarje madhore që shekut nuk i shuan dot, duke kujdesur plot dëmshuri për të afërmit tanë sëmur, duke i dhënë kurajo e falur dashur njëri tjetrit, tek e fundit ne kemi dëshmuar se jemi më pranë mësimeve të profetit Muhammed. Paqja e Zotit që mbi të. Do të shkojmë tani në Itali, ku duket se janë lehtësuar masat anti-Covid në shkolla, por mënyrën e zgjedhur nga autoritetet atje, do të kemi një lidhje të drejtë për drejtë me gazetaren ton Alba Kepi. Alba, të përshëndes. Cila do të jetë aktualisht strategjia që do të ndjek Italia për hapjen e shkollave? Në ndaj vetëm pak ditë nga nisja e sistemit të sezonit të ri shkollor për sistemin publik shkollor në Itali dhe vetëm pak orë pasi është zhvilluar një videokonferencë në pjesëmarrjen e 53 vendeve europiane promovuar nga Organizata Botërore e Shëndetit Dega Europë dhe me iniciativën e Italisë vjen një urdhëresë në shkruar nga ekspertët e Komitetit Tekniko-Shkencor pranë qeverisë kombe, të cilët urdhërojnë pra marrin vendimin që maskat mos të jenë të detyrueshme në shkolla nëse respektohet distanca një metër nga një zonës të tjetër dhe në gjendje statike, pra ku nxënësit janë të ulur në përbanka. Është një masë e cila vjen në mënyrë surprizë, pasi deri më sot kemi përcjellë dhe bashkëtarisht lajmin se maskat ishin detyrueshme për të gjithë fëmijët nga mosha 6 vjeç e sipër. Kjo urdhëresë sipas ekspertëve të Komitetit Tekniko-Shkencor Italian bëhet për të përmirësuar kapacitetin e mësimarrjes së nxënësve për lehtësuar sjedhjen e tyre në shkolla dhe për vetë faktin se do të jetë një masë e cila do të jetë e aplikueshme në varësi të kushteve të përhapjes së pandemisë. Pra nëse do të ketë një trend rritje të rasteve të infektuara, kjo masë mund të rishikohet. Përcaktohet se fëmijët nga 6 deri në 11 vjeç konsiderohen me përdorimin e maskave sanitare pra në mënyrë të respektueshme duke mbajtur distancën 1 metër larg nëse kjo nuk respektohet maska për të detyrueshme, kurse për nxënësit mbi 12 vjeç maska mbajtja maskave do të jetë në bazë të asaj që aplikohet dhe për personat në moshë të rritur. Atëherë maska hiqet në të gjitha nivelet e arsimit, le të themi, që nga fëmijët klasat e para dhe deri në gjimnaz, apo jo? Po, hiqet në të gjitha nivelet shkollore, por gjithmonë në varësi të ecurisë lokale të pandemisë në territorin që ndodhet çdo qendër shkollore. Ndërkohë, përsa i përket strategjisë së hapjes së shkollave, të cilat nisin në Itali më 14 shtator, njësoj si edhe në Shqipëri, strategjia do të jetë po e njëjta përveç maskës. Po, i njëta, po kemi një propozim mjaft interesant, është federata e urdhrit të infermierëve italian, të cilët kanë vënë në dispozicion të 9000 infermierë për të punësuar në të gjitha shkollat italiane, një figurë e re kjo e cila do sipas urdhrit të infermierëve do të ndihmojë në aplikimin sa më të mirë të masave të distancimit dhe pra të masave anti-Covid, por do të jetë dhe një asistencë shëndetësore për fëmijët, sidomos për ato që kanë edhe probleme
probleme si që janë fëmijët pra me aftësi të kufizuara. Do të jetë një garanci edhe për prindrit të cilët do të qojnë në shkollë fëmijët me mendimin se do të ketë një figurë profesionale e cila do të garantoj pra dhe ruajtjen e këtyre masave mjaft rëndësishme për kundër infektimit. Është një propozim, nuk është ende një mas, okay. Po vjen si thua që një risi që ndoshta pritet të merret në diskutim nga qeveria konte. E qartë. Albane, do të flasim sërish bashkë në ditët në vijim për gjitha ndryshimet që do të ndodhin. Unë të falenderoj shumë për gjithë informacionin që ndave me mua. Të uroj punë të mbarë në vijim. Në rëdijofshim. Ndërkohë postohemi me të tjera zhvillime. Presidenti i Malazez, Miloj Gjukanovic, duket se do të largohet nga pushteti pas zgjedhjeve të së dielës. Partitë opozitare kanë arritur të formojnë koalicionin që ka shumicën në parlamentin Malazez dhe kanë prezantuar parimet se si do e udhëheqin vendin nëse do jepet mundësia të formojnë qeverinë e re. Koalicionet kryesore opozitare në Malin e Zi kanë rënë dakord të japin fund pushtetit 30 vjeçar të partisë së presidentit Milo Gjukanovic, duke e prezantuar parimet e qeverisë së tyre. Në zgjedhjet parlamentare të së dielës, Partia Demokratike e Socialistëve, drejtuar nga Gjukanovici, mori 40 nga 81 mandate së bashku me Partitë e Pakicave dhe Partnerët Tradicional, ndërsa opozita serbe dhe aleatët siguruan më shumë se gjysmë në mandateve apo 41 gjithsej. Me një deklaratë për bashkët, pretendentët e rinj të frontit politik thanë të martën se qeveria e tyre do të përbëhet nga ekspertë, do të jetë demokratike dhe do të zbatojë të gjitha reformat për të mundësuar antarësimin sa më të shpejtë të vendit në Bashkimin Evropian. Opozita konfirmoi se qeveria e re do të jetë gjithëpërfshirëse dhe ndëretnike, dhe si angazhim të vetin do të ketë edhe rishikimin e ligjit për liritë fetare dhe kishën ortodokse serbe. Fronti Demokratik, parti udhëheqëse e koalicionit për ardhmërinë e Malit të Zi, mbron lidhjet e forta me Serbinë dhe është e përkushtuar ndaj Rusisë. Krahasuar me zgjedhjet e 2016-s, partia e Gjukanovicit në më 30 gusht doli më e dobët për nga mbështetja popullore. Opinionistët mendojnë se kjo erdhi më së pari prej vendimit të tij të vitit të shkuar për të dalë kundër kishës ortodokse serbe, por edhe prej lodhjes nga pushteti që ai e mban prej viteve 1990. Dhe që në këto dekada nuk i ka shpëtuar akuzave për korrupsion, nepotizëm dhe lidhje me krimin organizuar. Misioni vëzhgues i OSPE-s vuri në duke të hënës se ndërsa zgjedhjet ishin konkurruese, partia e tij përfitoi padrejtisht edhe përmes formave të ndryshme të keqpërdorimit të detyrës dhe burimeve shtetërore. Ndërkohë minoriteti shqiptar në Malin e Zi pritet të përfaqësohet këtë vit nga dy deputetë. Seanca e parë e parlamentit të sapo zgjedhur pritet të mbahet jo më vonë se 15 ditë pas njoftimit të rezultateve përfundimtare të zgjedhjeve.